Kej bindën me fitua, kështu ashtu kej ma i shpejti, ato? Ve kemi provu, krej. Më duke zbe se vazhdoj kjo me këtit me da. Atër, Duda, qërë shkoj gara? Valla, shumë, unë pat aksident. A je mirë tash? Po, mirë, super. Tash nuk i di prej kujt, kam pas për komiteti Rom. Qërë shkoj gara? Atë ka pëlqy, qërë shka shku për gjithë? Shumë, adrenalina, shumë. Shumë mirë kam kalu, shumë mirë. Vazhdojmë, kushtrim. Makina e sigurisë të prezentove në fillim. Qërë shkoj gara tash? A mujtë e më qenë? Sigurisë jam kujdesu që të ketë në barvajtje. Por dua ta di kush është i dytë, kush është i tretë, se i pari e di që o Bahrimi. Tash... Kush është i tretë? Tash jemi të i këshyrë, veç me atë që kemi po, ministri është... Ministri është i dytë. Unë i bje që jam i tretë. Jemi tash të i... Nuk më mëna me thonë rezultatin për punëtorë, që dina që ministri është i dytë. Apo i tretë, unë shenë kam asë i tretë, unë jemi katërë, ja? Okej. Tash po e shojmë, janë të i konfirmua dhe njerë, s'pëllojnë a rezultate për fundimtare, veç e dim që Bahrimi është... Ishte një adrenaline pa parë, Ardam. Dhe them drejtën Duda, ma ka bo me hile se më kam bajt shumë brava. Sepse është aksidentu i ka ra ka ciga, si që kene pa. Po, kemi pa kushtrim, je kujdes me marë helmetën e Dudës. Jam kujdes që helmetën të mbajt. Dudës nga japë helmetën e dhe...